comprar um bilhete por tipo tirar Istambul, então isso é importante papéis. No momento em que o avião tem papéis de embrâmias. E kuptoj. Eriona, na jep disa detaje. Ti ishe vendosur pra sedilja jote ndodhe i ku, sa larg nga ky individ? Nga... Praktikisht isha tek 22-shi. Dhe faktikisht 30-ta ishte, 31-32-shi ishte... Pra ka qenë në fund të avionit? Po, ishte ullur me një Amerikanë në gjitur dhe ajo faktikisht i bëri gjitha video dhe atyush. Dhe nuk ishte njëri tjetër përveç stewardesës në momentin. Do të thotë diçka që ndodhi papritur, po ju ushqye dera u hap dera dhe a kishte filluar, kishte nisur avioni, ju kishte njoftuar ndoshta stafi që të gjithë ishin bërë në ishin vendosur në bord. Edhe këto në bord, u thonë ato të fillimit, keni kujdes këta të çdo lloj gjëje dhe nuk kishte asnjë lloj problemi.